Për shënimin e ditës së alfabetit në Shkup janë darë vetëm 2500 euro nga qyteti i Shkupit. Mjetet e pakta, por edhe mos angazhimi i autoriteteve për shënuar këtë ditë në kryeqytet kanë krijuar këtë fotografi. Rrugë thuajse të boshatisura dhe institucione që kanë vendosur dryni në objektet e tyre. Dy simbolet kryesore kombëtare të Shkupit, Muzeu i Lirisë dhe Sheshi Skënderbeu, sot nuk kishin asnjë gjurmë feste për 22 nëntorin. Dyert e Muzeut të Lirisë ishin të mbyllura. As në Sheshin Skënderbeu nuk ka asnjë gjurmë feste. As përmendorja e Skënderbeut nuk është fare dekoruar. Vetëm flamujt e vendosur në kuadër të kufinjve të komunës së Qairit tregonin se në vend ka fest. Dita alfabetit është një prej festave të pakta shtetërore, për të cilat ndahen mjete shumë simbolike për shënim.